Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e editarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Ministri i Arsimit Mirela Akumbaro ishte e pranishme në ceremoninë e hapjes në Universitetin e Shkodrës Luiq Gurakuqi, ku foli për sfidat e arsimit të lartë dhe domosdoshmërinë e reformave të reja, ndërsa drejtuesit e Universitetit dhe të Bashkisë Shkodër theksuan rëndësinë e bashkëpunimit për zhvillimin e arsimit dhe të qytetit. Rreth 400 student janë ulur për herë të parë në auditorët e Universitetit të Gjirokastrës për vitin e ri akademik 2025-2026. Burime nga ky institucion bëjnë doditur se asnjë deg nuk rrezikon mbylljen pasi dhe ato të mësuesisë pritet t'i plotësojnë kuotat në vijim. Rreth 24.800 pensionistë në qarkun e Gjirokastrës kanë përfituar nga rritja e 2.5% e pensioneve sipas vendimit të fundit të qeverisë. Indeksimi përfshin jo vetëm pensionet që janë aktualisht në pagesë, por edhe ato që do të caktohen pas kësaj date, me kusht që drejta për përfitim të jetë lindur deri më 30 shtator. Vendimi parashikon gjithashtu rritje të shtesave mbi kategori të ndryshme e pensioni. Në kuadër të tetorit roz, qendra shëndetësore Finiq u bën thirrje grave të zonës që të përfitojnë nga mamografia falas që do të kryhet në Spitalin e Delvinës gjatë kësaj jave. Drejtori i qendrës, Ermal Kopo, thekson se kjo nismë është pjesë e fushatës sensibilizuese për ndërgjegjësimin mbi rëndësinë e kontrollit të hershëm për parandalimin e kancerit të gjirit. Ju njohim tani më gjerësisht. Ministri i Arsimit Mirela Akumbaro ishte pranishme në ceremoninë e hapjes në Universitetin e Shkodrës Luiq Gurakuqi, ku foli për sfidat e arsimit të lartë dhe domosdoshmërinë e reformave të reja. Ndërsa drejtuesit e Universitetit dhe të Bashkisë Shkodër theksuan rëndësinë e bashkëpunimit për zhvillimin e arsimit dhe të qytetit. Nga Universiteti i Shkodrës Luiq Gurakuqi, Ministri i Arsimit Mirela Akumbaro përcolli urimin për nisjen e vitit të ri akademik për të gjithë studentët dhe pedagogët në mbar vendin, e në mënyrë të veçantë për të rinjtë që këtë vit nisin rrugëtimin e tyre në arsimin e lartë. 19.671 student janë regjistruar deri dje, sepse ju e dini që regjistrimet vazhdojnë. Po mbyllet raundi 2, do ketë një raund të tretë, janë regjistruar deri dje në universitetet shqiptare për herë të parë për të nisur një rrugë të re profesionale, por edhe një rrugë të re njerëzore. Pa diskutim që uroj sukses se gjithë studentëve dhe të viteve të tjera më të larta të Universitetit Luiq Gurakuqi, një dekadë pas asaj shkundje të vitit 2014-2015 të sistemit të arsimit lartë, ka ardhur koha për të rishikuar ligjin e arsimit lartë. Një përvojë 10 vjeçare tashmë e studentëve, e pedagogëve, institucioneve të arsimit lartë, e botës akademike, por edhe e politikbërjes na përballë me të tjera nevoja për ndryshime për të përgjigjur sfidave të kësaj kohe që po jetojmë. Lidhur me sfidat dhe objektivat e këtij viti akademik, ministria theksoi rëndësinë e profilizimit të universiteteve dhe hapjes së programeve të reja të studimit në përputhje me kërkesat e tregut të punës. Akumbaro tha se pas 10 vitesh nga reforma në arsimin e lartë, është tashmë i domosdoshëm rishikimi i ligjit me qëllim përshtatje ndaj realiteteve dhe zhvillimeve të reja. Rreth 400 student janë ulur për herë të parë në auditorët e Universitetit të Gjirokastrës për vitin e ri akademik 2025-2026. Burime nga ky institucion bëjnë doditur se asnjë deg nuk rrezikon mbylljen, pasi edhe ato të mësuesisë pritet t'i plotësojnë kuotat në vijim. Universiteti e Qerim Çabej në Gjirokastër ka çelur dyert për vitin e ri akademik 2025-2026, duke pritur për herë të parë rreth 400 student në programet e ciklit bachelor dhe ato profesionale 2 vjeçare. Interes është shënuar edhe në programet master, ku numri i aplikimeve ka arritur në 400, ku disa deg kanë kaluar edhe kuotat. Trendi, siç dihet tashmë, i uljes së numrit të maturantëve në sistemin parauniversitar ka dhënë efektin e kundërt në universitetin tonë, ku numri dhe trendi këto vitet e fundit i regjistrimeve të reja ka ardhur duke u rritur. Aktualisht në universitetin tonë, pa përfunduar ende procesi i regjistrimeve, ka rreth 21% më shumë student në krahasim me vitin e kaluar. Që shprehur në shifra e thon rreth 100 student më shumë në krahasim me vitin e kaluar, gjithmonë flasim për ciklin e parë të studimeve bachelor dhe programet 2 vjeçare.
Ndërkohë, shumë optimiste paraqitet situata edhe për regjistrimet në programet të ciklit të dytë master dhe master shkencor, ku aktualisht janë rreth 400 studentë të cilët kanë aplikuar dhe kjo është një proces që ende është duke u përfunduar dhe nuk kemi një shifër të saktë se sa do të jetë numri të regjistruarve në këtë cikël të dytë studimesh. Ndërsa degët më të kërkuara janë ato të infermierisë dhe ekonomikut, ato të mësuesisë pritet t'i plotësojnë shifrat minimale për të funksionuar në vijim, thot rektori Hucana. Si gjithmonë, degët më të kërkuara ngelen degët e infermierisë, ngelen degët edhe të manisë, ngelen degët që ofron fakulteti ekonomik dhe më pak të kërkuara, ashtu sikur se është trendi, pra theksoj sikur është trendi, janë degët e mësuesisë. Natyrisht matematik fizika tashëm në universitetin tonë është një degë që është mbyllur prej disa vitesh, kurse tek teknologjia e informacionit interesi i maturantëve është i lartë. Megjithatë, në gjitha degët e mësuesisë, interesi i maturantëve nuk ka qenë në nivelin e dur, pavarësisht se aktualisht ne jemi optimistë se gjitha degët e mësuesisë ose programet e studimit që afrojnë në fushën e mësuesisë do të përmbushen të gjitha me numrin e dur të studentëve. Por duhet theksuar që duhet një punë shumë e madhe që maturantët të kenë interes në degët e mësuesisë, sepse ne po rrezikojmë në këto fakte, ne po rrezikojmë sistemin para universitar. Aktualisht në tregun e punës sa informacionet që kam unë, ka një uri për mësuesit e matematik fizikës, që shumë shpejt kjo do të manifestohet dhe në degët e tjera. Me rastin e çeljes së viti të ri akademik në Universitetin e Gjirokastrës, sot u zhvillua edhe ceremonia ku studentëve të rinj uruan mirëseardhjen jo vetëm drejtues të këtij institucioni, por edhe përfaqësues të pushtetit lokal. Në fund të ditarit informativ do të mund të ndiqni ceremoninë e organizuar sot në Universitetin e Gjirokastrës me rastin e nisjes së vitit të ri akademik. Vjoj me të tjera informacione, rreth 24.800 pensionistë në qarkun e Gjirokastrës kam përfituar nga rritja me 2.5% e pensioneve, sipas vendimit të fundit të qeverisë. Indeksimi përfshin jo vetëm pensionet që janë aktualisht në pagesë, por edhe ato që do të caktohen pas kësaj date, me kusht që drejta për përfitim të jetë lindur deri më 30 shtator. Vendimi parashikon gjithashtu rritje të shtesave mbi kategori të ndryshme pensioni. Me miratimin e vendimit të qeverisë për rritjen e pensioneve me 2.5% për të gjitha kategoritë, i cili hyri në fuqi në datën 1 tetor të 2025-s, në qarkun e Gjirokastrës përfitojnë 24.800 pensionistë. Ky indeksim përfshin jo vetëm pensionet ekzistuese, por edhe ato që do të caktohen pas kësaj date, me kusht që data e lindjes të së drejtës për pension të jetë deri më 30 shtator përfshirë edhe këtë datë. Në Drejtorinë Rajonale të Sigurimeve Shoqërore Gjirokastër përfitojnë pension rreth 24.800 pensionistë. Këta janë të kategorive të ndryshme. Nga indeksimi që u bë në muajin tetor, përfitojnë të gjitha kategoritë. Përfitojnë pensionet e pleqërisë, përfitojnë pensionet e invaliditetit, përfitojnë pensionet familjare, pensioni social, i parakoshmi, pra të gjitha kategoritë që përfitojnë pension nga sigurimet shoqërore. Indeksimi u bë i menjëhershëm, edhe në rastet kur nuk është realizuar nga sistemi, përsëri atë e bëjmë veprime ne në drejtori dhe e përfitojnë. Vendimi parashikon gjithashtu edhe rritje të shtresave mbi pensionet të ndryshme. Ky nuk ishte indeksimi i vetëm, pasi për vitin 2025 ndodhi edhe ndryshimi i koeficientëve të lidhjes së pensionit. Edhe kjo ishte një rritje jo e vogël për pensionistët. Kjo e kishte efektin që nga muaji janar, pavarësisht se veprimet u bën pas muajit korrik. Dhe ndryshimi i koeficiente ishte një rritje goxha e mirë për pensionistët. Me sa kemi informacion, kjo nuk do të jetë rritja e vetme për këtë vit, por do të kemi edhe rritje të pensioneve. Ky indeksim synon të ruaj fuqinë blerëse dhe të përballojë efektin e rritjes së çmimeve.
Në kuadër të tetorit roz, qendra shëndetësore e Finiqit u bën thirrje grave të zonës që të përfitojnë nga mamografia falas që do të kryhet në spitalin e Delvinës gjatë kësaj jave. Drejtori i qendrës, Ermal Kopo, thekson se kjo nismë është pjesë e fushatës sensibilizuese për ndërgjegjësimin mbi rëndësinë e kontrollit të hershëm për parandalimin e kancerit të gjirit. Qendra shëndetësore e njësisë administrative Finiq ka 8 fshatra në varësinë e saj administrative për dhënien e shërbimit parësor. Prej kohës ka hartuar planin e muajit tetor, të cilin ia kushton kryesisht shëndetit të grave. Prandaj, përveç takimeve për ndërgjegjësimin e opinionit nëpërmjet mesazheve për tetorin roz, drejtuesi të kësaj qendre shëndetësore, zoti Ermal Kopo, shfrytëzon ekranin e televizionit publik për të lajmëruar gratë e zonës se në datat 6, 7 dhe 8 tetor mund të kryejnë mamografi falas në spitalin e qytetit Delvinës. Ka qenë se është muaj tetor, ai gjatë muajit tetor, përveç pjesës që diskutohet që është ai që quhet tetori roz, që ka lidhje me promocionin me fushatën për depistimin për kancerin e gjirit, që është një nga sëmundjet kryesore, po themi që prek për momentin gratë. Ideja është që të ne kryet depistimi për kancerin e gjirit, depistimi paraprak, në datat 6, 7 dhe 8, duke marrë parasysh edhe nga kjo intervistë, njëkohësisht e njoftojmë që në datat 6, 7, 8 tetor, kryet dhe mamografia në qytetin e Delvinës, që ofrohet falas nga shteti dhe ne jemi duke bërë listat paraprake kush ka dëshirë që mund ta kryej. Kush ka dëshirë mund njoftoj, përveç atyre që kemi ne mundësi njoftojmë, edhe kush është dikush tjetër që mund të shpëtoj nga ky depistim, po themi, që e kemi ne pamund të ta kontaktojmë, mund ta kryej këtë ekzaminim. Njëkohësisht, ky institucion shëndetësor gjatë gjithë vitit kryen edhe depistime të tjera për shëndetin e grave. Njëkohësisht te ne kryet edhe ai që quhet testi për HPV-n, human papilloma virusi, që është virusi kryesor që shkakton kancerin e qafëzëmitrës. Në këtë rast, të tërë si teste janë shpërndarë edhe personelit infermieror edhe këtu në qendrën tonë. Ai është një test i thjeshtë që e kryen edhe vetë pacientja dhe me atë zbulohet e ka këtë virus apo jo dhe pastaj bëhen kontrollet paraprake. Nuk është e thënë që ti jesh i infektuar me këtë virus dhe do sëmuresh me atë sëmundje. Gjithë ideja është që bëhen ato kontrollet paraprake. Vitit 2025 në mujorin e parë, sa depistime kanë kryer? Janë kryer fiks 100 depistime për momentin deri tani, por ai është shërbim që ofrohet gjatë gjithë vitit. Në çdo periudhë mund ta kryej, në çdo periudhë nuk ka lidhje. Aktualisht, në njësinë administrative të Finiqit, sipas censusit të vitit 2023, banojnë rreth 1500 gra, ndërsa po aq kanë emigruar jashtë vendit. Kanceri i gjirit mbetet një nga sëmundjet më të zakonshme dhe shqetësuese për gratë. Kontrollet rutinë janë kyçe për zbulimin e hershëm dhe trajtimin me sukses. Megjithatë, nëpërmjet shumë gra ende nuk kryejnë këtë ekzaminim, pavarësisht ndërgjegjësimit në rritje vitet e fundit. Muaji tetor, i njohur ndërkombëtarisht si muaji i ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, shënon edhe pikun e interesit të grave për të kryer kontrolle mjekësore, si mamografi dhe ekografi. Ky ndërgjegjësim po vjen gjithnjë në rritje edhe në qytetin e Përmetit dhe zonat rurale përreth. Në intervistat e zhvilluara, gratë shprehen se janë gjithnjë më të vetëdijshme për rëndësinë e kujdesit ndaj shëndetit të tyre, duke kryer vizita dhe kontrolle të herpashershme. Gjirit bëj një herë në 6 muaj. Si që thonë fjallës më mirë parandalo se sa kuro, mirë është që të bëjnë kontrol nga gjitha zonjat, megjithse thuhet që duhet të bësh mamografin 40 e lartë, kohët e fundit nga statistikat është parë që kjo moshë ka ardhur duke ulur, kështu që unë këshilloj gjitha gratë, edhe veten time këtu po e fus, që të fillojnë të bëjnë kontrolle mbi 35 vjeç. Janë ndërgjegjësuar, madje kanë filluar, ndoshta nga frika e këtyre sëmundjeve, kanë filluar dhe aktivitetet fizike shumë. Ndoshta më përpara nuk ka qenë e hapur, ndërsa tani janë ndërgjegjësuar, përveç kontrolleve mjekësore, bëjnë edhe aktivitete fizike. Ndërgjegjësimi është rritur, sepse e kuptojnë rrezikshmërinë, janë të informuara. Një në 6 muaj, ekot, monografi, të gjitha në rregull. Kjo është më mirë t'i dalësh para çdo situate që krijohet e që bëhet.
Megjithatë, nuk mungojnë edhe ato që shfaqin hezitim për të kryer vizita tek mjeku, duke u mjaftuar vetëm me vetkontrollin. Unë s'kam bërë fare. Unë jam vetë në mjekësi, por nuk e di, s'kam dashur, s'kam pasur probleme. Se u ka puna në mjekësi 23 vite dhe e njoh mirë atë sferë. Nuk keni bërë asnjëherë mamografi? Jo. Këtë vit do ta bëni? Varet nga gjendja shëndetësore që kam në shtëpi. Ju si e kontrolloni veten? Në banjë. Mendoni që është e mjaftueshme një vetë kontroll? Nuk është, po megjithatë do kesh të tjera probleme dhe në analizat. Ndërgjegjësimi për kancerin e gjirit nuk duhet kufizuar vetëm në muajin tetor. Kujdesi për shëndetin është një proces i vazhdueshëm dhe çdo kontroll mund të bëjë diferencën. Gratë e Përmetit po japin shembullin duke treguar se parandalimi nis me një hap të vogël, vizitën tek mjeku. Ky vit ka shënuar 21 vatra zjarresh në banesa dhe objekte të ndryshme në Gjirokastër. Përfaqësues të shërbimit zjarfikës thonë se shkëndijat elektrike dhe gazi lëngshëm janë shkaqet kryesore, ndërkohë që kanë bërë thirrje për vëmendje dhe kujdes të shtuar, sidomos në zonën muzeale të qytetit. 21 vatra zjarresh janë regjistruar në banesa dhe objekte të ndryshme në Gjirokastër për gjatë këtij viti. Numri i zjarreve në Godina zë vendin e dytë pas vatrave të zjarreve në Pyje Kullota. Për gjatë këtij viti, 14 objekte banimi dhe 4 biznese janë djegur nga zjarri duke shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale. Puna jonë që kemi bërë, kemi ndryrë për banesa, kryesisht banesa të banuara dhe banesa të pabanuara. Dhe ka pas raste që të banesat të banuara kemi mbajtur në kohë, kemi ndërhyrë shumë shpejt dhe që kemi izoluar të mos hapet zjarri në banesën tjetër në krah. Shqetësim për zjarfikësit ngelen zjarret në zonën muzeale të Gjirokastrës, godinat e vjetra apo të braktisura si dhe rrugët e ngushta që përbëjnë problematik për ndërhyrje në rastet e vatrave të zjarreve në këtë pjesë të Gjirokastrës. Pjesa muzeale është pjesa më e vështirë për shërbimin tonë, flas për shërbimin në mësuesë Gjirokastër. Pjesa më e vështirë sepse janë banesa vjetra, janë banesa të larta, janë dhe rrugë të ngushta, që na i bën punën më të vështirë për të hyrë në këto banesa. Zjarfikësit apelojnë për domosdoshmërinë e respektimit të masave antizjarr kryesisht në objektet e banimit dhe biznese, si dhe mirëmbajtjen e pajisjeve që përdorin gaz të lëngshëm dhe energjinë elektrike. Shkaqet kryesore janë shkëndijë elektrike, sobat me dru dhe bomblat e gazit. Këto të treja këto janë burim për zjarrin. Qytetarët bëjnë kujdes me sobat e drurit, bëjnë kujdes me gaz, me ngrohje, qoftë përgatim dhe me korrentin. Sidomos pjesën që është pjesa muzeale e qytetit që është pjesën sipërme. Zjarret e kësaj vere shkaktuan dëme të konsiderueshme në qarkun e Gjirokastrës, në masiv pyjor, Kullota si dhe banesa. Një mbrëmje plot të qeshura dhe duar trokitje në teatrin Sinisako të Gjirokastrës, ku ngjit në sken për herë të parë jashtë kryeqytetit komedia Komshint me regji dhe skenar nga Florian Binaj. Një shfaqje që prek realitetin e përditshëm me humor dhe ironi, duke sjell emocionet veçanta për publikun. Mbrëmjen e djeshme teatri Sinisako në Gjirokastër u mbush me të qeshura dhe duar trokitje nga publiku, që ndoqi me shumë interes komedin brillante Komshint, me regji dhe skenar të Florian Binaj. Kjo është herë e parë që shfaqja ngjitet në skenë jashtë kryeqytetit. Është hera parë ose stilna parë le të themi që e sjellim jashtë Tiranës. Kështu që aktorët kanë pasur mundësi vetëm të përvetsojnë personazhet, po kanë patur mundësi edhe t'ia përshtasin çdo qyteti ku kemi vajtur. Dhe jemi shumë të lumtur që patëm mundësinë të sjellim të pikërisht tek të rinjt të reja të familjarët në Gjirokastër si një kujtesë e bukur e mbjell për një moment të dytë në të ardhmen kur këta fëmijë që ishin sot në skenë nesër qoftë do duan të bëhen artist të kenë një pikë referimi. Unë vetë si Flor duhet të fus një mesazh në çdo komedi, sepse është mënyra më e mirë që nëpërmjet ëmbëlsisë ti thuash disa mesazhe të hidhura. Dhe ajo që këtë pjesë unë kam shkruar që quhet Komshint, është pikërisht kjo përpjekja e brezit sotshëm për të pasuruar shpejt, për të thyer ca rregulla, për të shitur ca vlera të shoqërisë, familjes në emër të pasurimit të shpejt. Dhe
pikërisht ky personazhi që në fillim të shfaqjes ngjani i parëndësishëm është ai personazhi pastaj që i zbërthen të gjithë dhe i fut të gjithë në përshina dhe u jep atë që duhet dhe në fakt janë të gjithë mirënjohës asaj. Spektatorët ndoqën me vëmendje lojën dramatike të aktorëve, ku situata komike solli emocione dhe kënaqësi, si për publikun ashtu edhe për vetë aktorët në skenë. Sot kisha një emocion veçantë Gjirokastër dhe i falenderoj shumë. Skena e Kryqëzimit është tjetër, por ajo që ndjeva këtu është një energji pozitive që na dha akoma më shumë pozitivitet dhe energji ne që t'i japim atë shkëmbimin e energjisë që kërkohet mes aktorët dhe publikut. Dhe kjo gjë vërtet na ndihmoi edhe ne si aktor që t'japim një performancë sa më të mirë për gjithë gjirokastritët këtu. Subjekti komedisë bazohet në ngjarje nga jeta e përditshme, duke nxjerrë në pa me ironi dhe humor vlerat dhe antivlerat e shoqërisë shqiptare sot. Përmes karaktereve të njohura dhe skenave plot situata qesharake, Komshinjt sjellin një pasqyrim të jetës në lagjet tona dhe ndërveprimin mes banorëve. Ju ftojmë tani të ndiqni një material të përgatitur nga ceremonia e çeljes së vitit të ri akademik në Universitetin e Gjirokastrës. Universiteti i Gjirokastrës ka hapur dyert për vitin e ri akademik 2025-2026. Në ceremoninë e organizuar u ka uruar mirëseardhjen studentëve rektori Ahucana ndërsa theksin e vendosit e sfidat dhe prioritetet. Ky vit akademik sjell mundësi të reja dhe sfida të reja. Ne kemi rikonfirmuar përkushtimin tonë për cilësi, duke forcuar programet ekzistuese dhe duke shtuar iniciativa të reja që lidhen ngushtë me nevojat e tregut punës. Rikthimi i programit të doktoraturës, zgjerimi i programeve të fishtave fillimi i bashkëpunimeve mes universiteteve prestigjioze europiane janë në shumë konkrete të rrugës sonë për tezën tonë përpara. Ne jemi një universitet që beson në dije, por edhe në përgjegjësi. Shumë prej studentëve tanë sot janë drejtues institucionesh, mësues të përkushtuar, profesionistë të shëndetësisë, si përmarrës e lider komunitetesh. Ky është shkërcimi më i madh për punën tonë, suksesi i studentëve tanë në jetë. Universiteti e Kerem Çhabej është më shumë se auditore dhe libër. Është një hapësirë ku studentët formohen qytetar aktiv, ku idetë e reja nisin rrugtimin e tyre, ku kulturat e transmetimia e pasur e Gjirokastrës bashkohet me rrezikë teknologjike dhe akademike të kohës sonë. Studentë të dashur, sot nisni një rrugëtim që do të shoqërojë për gjithë jetën. Përfitojnë nga çdo mësim, nga çdo aktivitet, nga çdo mundësi shkëmbimi dhe bashkëpunimi. Shfrytëzoni këtë periudhë jo vetëm për të marrë dije, por për të ndërtuar karakterin, rrjetet e horizontët tuaj. Pedagogë dhe staf akademik, ju falenderoj për përkushtimin dhe profesionalizmin tuaj. Partnerët e mi, ju jemi mirënjohës për bashkëpunimin që na ndihmoni të rritemi dhe të jemi gjithnjë më të fortë. Të gjithë së bashku, le ta bëjmë vitin akademik 2025-2026 një vit të mbushur me arritje dhe dije dhe frymëzim. Ju uroj suksese dhe një vit të mbar akademik. Prezent në ceremoni ishin dhe prefekti i Qarkut Odise Kote e kryetari i Bashkisë Flamur Golemi, të cilët uruan për një vit të mbar akademik. Ky vit akademik për studentët e vitit parë mund të jetë fillimi i asaj etape, i asaj kohe që do të diplomohen pastaj si student të një vendi në Bashkimin Evropian. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe qeveria shqiptare pikërisht për këtë gjë i kushton një rëndësi shumë të madhe. Jo vetëm universiteteve, por Universiteti i Gjirokastrës në veçanti si një nga qendrat më të rëndësishme arsimore, akademike, pse jo dhe sociale dhe kulturore. Unë besoj që dy janë dimensionet ku universiteti duhet të synojë për këtë vit akademik dhe vitet në vijim. Spari fillim në inovacionin e informacionit dhe të teknologjisë dhe së dyti në ndërkombëtarizimin e Universitetit të Gjirokastrës si një hap tepër i rëndësishëm ku do të hidhen të gjitha bazat, ku do të ngrihen të gjitha strukturat që ky universitet jetë një universitet jo vetëm i qytetit, jo vetëm i rajonit, por një universitet i Ballkanit Jugos, ku studentët nga gjitha vendet të mund të vinë të shkollohen, të kulturohen, të dashurohen pikërisht në këtë universitet. Unë besoj që stafi akademik, senati, mbështetja e qeverisë shqiptare, mbështetja e ministres të arsimit dhe sportit e Mirela Kumbaro do të jenë të pakufishme për këtë universitet dhe shpreh të gjithë vitin që stafi akademik
ashtu si që rektori parashtroi objektivat e veta për këtë vit akademik, do të realizojë këto objektiva dhe do të jetë në rrugën e duhur për të bërë një nga universitetet e zëshme të krejt rajonit jugor dhe pse jo dhe të Ballkanit. Në fakt, sot është një kapitull i ri jo thjesht në vitin e ri akademik që nisim, edhe kemi qenë shpesh të që kemi patëm që për 2019 që janë pjesë të qeverisjes vendore, por së pari është një kapitull i ri për ëndrat dhe për jetën e shumë për ju që një të studentë. Edhe realisht unë kam një falenderim për gjithë ju kemi zgjedhur Universitetin e Kerem Çarbehi për të vazhduar këtë rrugëtim të ri. Shumë falenderoj. Nderuar të kaluar. Në fakt, ju jeni gjithë themeli i këtij universiteti. Ju lutem, bëni sa të mundi, por edhe më shumë do doja të bënim së bashku për ta çuar këtë universitet aty ku meriton. Jo thjesht një vatër dhe një qendër ku edukohet edhe u jepet mundësia shumë të rinjve të këtij qyteti, por edhe një mundësi edhe një për të hapur edhe në bashkëpunim, sot që po flasim, për atë Shqipëri që në duam në bashkëpunim evropian. Edhe falenderoj një pedagog për ka dërguar një email para dy ditësh, Miri Prejush, nuk për e përmendemi, sepse jo vetëm ka fituar, ka aplikuar një projekt të Bashkimit Evropian, është drejtues i këtij projekti, edhe përtej asaj punës e përditshme dhe të bërit me studentët, patjetër ka marrë përsipër që të trajnoj edhe gjithë stafin e bashkive të qartit për atë rrugëtim edhe për të qenë gati tash si pjesëtar të barabartë të Bashkimit Evropian. Kështu që besoj që duhet të jeni së bashku në këtë rrugëtim të ri për të edukuar, por edhe për të mbështetur këtë rrugëtim që presim me padurim dhe kalitesh. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit drejtuesve. Më vjen mirë që shifrat kanë ardhur në rritje, se në planimin e reja, por rektor, tani e ke me ministrën e re që e ke deleguar politike, e ke detyrë shtëpie dhe prioritet, se nëse turizmi është ai turizmi që kemi sot këtu në Gjirokastër, në qarkun e Gjirokastër, patjetër që Mireta Kumbaro ka vëndurin e vet, dhe tani së bashku kemi detyrë për ta çuar universitetin edhe s'ka më justifikim, dy së bashku Universitetin e Kerem Çarbehi atje ku e meriton. Përshëndetën në këtë ditë të parë të vitit akademik edhe përfaqësues të trupës studentore. Mjafton të ecësh mbi kaldrëme, të ndalosh pranë një dritarie të vjetër dhe të ngresh sy drejt kalas, të shohë që qëndron si heroine pa lëkundur mbi qytet. Unë jam Paula Moçodeti, studente në vitin e 3 të arsimit fillor. Sot, në ditën e parë të vitit akademik, vi jo vetëm si studente, por si një zë që përfaqëson histori, rrënjë dhe përkushtim të dijes, sepse dia është një ndërtim i ngadalt, si një kalak, gur mbi gur, mendim mbi mendim, përpjekje mbi përpjekje. Universiteti është kalaja jonë moderne, jo prej guri, por prej mendjesh të ndritura e pedagogësh që nuk japin vetëm leksione, por formojnë karaktere. Ata janë arkitektët e dijes dhe ndërtuesit e të ardhmes. Në auditor dëgjoj më shumë se fjalë, dëgjoj përvojë, pasion dhe përkushtim. Një thirrje për të qenë qytetar të dijes, të përgjegjësisë dhe të mendimit kritik. Universiteti i Kerem Çarbehi nuk është një stacion i përkohshëm, por një udhëtim drejt dijes dhe vetdijes i mundur për stafin akademik që na udhëheq me durim. Pedagogët tanë janë si rojet e kalave të dikurshme, ruajnë vlerat, mbajnë gjallë frymën e dijes dhe na kujtojnë se çdo ide ka pesh, çdo student ka potencial. Për këtë, sot dua të them faleminderit. Faleminderit që na mësoni të jemi të ndershëm, të përulur para kompleksitetit të dijes dhe të guximshëm në ndjekjen e saj. E ju, studentë të rinj, mos kërkoni vetëm nota të mira, kërkoni pyetje të vështira, mentor që ju sfidojnë dhe kuptoni pse mësoni, jo vetëm çfarë mësoni, sepse kur të dilni nga kjo kala e dijes,
plan, por një mënyrë të menduari dhe të jetuari. E atëherë, kur të kthehemi në qytetet tona, do të mund të themi me krenari. Kam qenë pjesë e një universiteti unik, që më mësoi të mendoj, të kërkoj e të jemi vetëdijshëm për historinë që po ndërtoi. Faleminderit e Shrençavej, faleminderit Gjirokastër që na kujton se bukuria qëndron në lartësinë e dijes. Ndërsa nuk ka përfunduar ende raundi i dytë i regjistrimeve, burime nga ky universitet bëjnë të ditur se numri atyre që ulën sot për herë të parë në auditor është 400 për ciklin e parë bachelor. Dhe këtu kemi përfunduar, të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajemi bashkë, miru takofshim.